Qytetarët e Elbasanas janë furnizuar normalisht me ujë pishëm dhe me një cilësi optimale të tij. Kështu është shprehur në një deklaratë për shtyp drejtori ndërmarrjes së sjelljes kanalizimeve Viktor Bello. Kreu i sjelljes të këtij qyteti ka theksuar se janë investuar rreth 50 milion lekë për të zgjidhur problemet me furnizimin normal dhe për garantimin e cilësisë së ujit. Megjithëse kaluam një stin të nxehtë me temperatura të larta e cila vazhdon të jetë e tillë, ju informojmë se klientët janë furnizuar me ujë rregullisht, pa përjashtuar probleme të vogla sporadike të cilat janë zgjidhur në kohë reale. Për përmirësimin e furnizimit me ujë në sasi dhe cilësi janë kryer investimet si më poshtë: rikonstruksioni i linjave të ujësjellësit dhe instalimi i macave në lagjen 5 Maj dhe Kongresi i Elbasanit, rikonstruksioni i objekteve të stacioneve të pompave dhe rrethimi i tyre, instalimi i kolonave të jashtme në pallate me kolona të brendshme, shoqëruar me instalimin e macave për klientët. Uji është i garantuar dhe brenda normave të parametrave të kërkuara, të monitoruara këto çdo ditë nga Drejtoria e Higjienës Elbasan si dhe nga laboratori jon. Por ndërsa nga ndërmarrja e ujësjellësit e Elbasanit situata po shkruhet si krejt optimale, dhe qytetarët, të cilët kanë kohë që vuajnë mungesën e ujit, thonë të kundërtën. Ata hedhin poshtë deklaratat e ujësjellës duke pranuar që uji i pishëm ka kohë që nuk rrjedh më në çesmat e tyre. Ka ujë vetëm 2 orë 24 orë. 2 orë 24 orë, vjen ora 7 deri në 9 dagës, ne s'ka ujë gjithë ditën, në lart. Edhe gjithë dimrin që kaloi. Jo verës, po edhe dimrit, edhe në dimrin s'kishim ujë në verë. Kjo situatë ka gati 2 vjet. Vjen ujë deri këtu, sa hapin dhe atje, sa pikon 2 pika këtu, e thithin gjithë me pompa, edhe neve lagja këte, ne elim neshe, do më hanë pa ujë. Dëm të lajmi që duhet ose sëtë, nuk i s'ka. Pishëm në këtë lagjë është skandal. Është lagja më persekutume, po i të pishëm. Sa e ka fushata, ka ndoj problem politik, bënë si kur interesohen, dhe konkretisht në fushatën që sa po kalua, erdhëm nga ankesat e poplit, u vendos një linjë, një markush, që është uj, kjo është markush për të vadit, jo për ujt pishëm, është vendos, është futur si që shikoni në kanalin e ureve të kullimit të rrugës, ku kalojnë dhe ure të zeza, dhe këtu furnizohet popli. Tani uj vjen një herë në ditët, një orë, dhe imagjinoj kush do të marrë më përpara. Këtu marrin po ato që kanë pas marr, dhe ato që s'kan pas marr, po thoj se s'marrin përse e njëjta gjë. E ndërsa e pohojnë këtë gjë, banorët presin që ujësjellësi të ndryshojë realisht situatën dhe jo vetëm me deklarata të pa konkretizuara.